Kanë mbëritur këtë të premte në portin e Durrësit arkëmortet e 12 shqiptarve që humbën jetën në Itali nga virusi vdekjeprurës COVID-19. Ata u nisën nga porti I Barit gjatë mëngjesit me tragedin Marina, ndërsa pamjet dramatike u publikuan edhe nga mediat italiane. 12 trupat e pajet pas mbëritjes në Durrës u transportuan me 8 makina funerale drejt familjeve të tyre për t'u dhënë lamtumirën e fundit.